Trambimet e tre policëve të Kosovës, kjo është një akt agresioni, por që tani debati e spostuar në atë se ata janë, a kanë qenë në teritorin e Kosovës apo në teritorin e Serbisë, se cila pal tani e ka interpretimin e vetë. Natyresh, unë besoj që ata kanë qenë në teritorin e Kosovës dhe kjo ka qenë një akt i përgatitur agresioni i Serbisë në mënyrë që ta mbajtë tensionuar gjendjen veri, duke parë gabimet e vazhdueshme të qeverisë së Kosovës, sikur e kanë futur në Gratë, dhe tani ajo po merr veprime, vendime thujse afektive të pa analizuara mjaftueshëm mirë. Për mua, teritorët shqiptare janë një dhe të pandara dhe kudo që ndodh diçka, gjithë kombinë e ndjenë njësoj. Prandaj, po them që ne do të veprojmë si kombë dhe të koordinuar dhe të konsultuar të në bashkëpunim dhe të mos marrim veprime të vetanake, veprime meskine, them, dhe nga njëre, sepse për te i politikës janë ashtë kombinë, për te politikës politikanët shkojnë në vinë, po por Shqipëria, ja. Kosova do ngelen dhe natyrisht do të punohet në një drejtim kur të jemi më unik apo më të bashkuar. Kurrisë qytetarëve në funditës. Faleminderit edhe një herë, ditë të mbarë.